Për dy që Klodi tha mos t'japim vëmendje, po një japi vëmendje si ju kom shoqe. Hajde ulni këtu me mu. A bëni fi? Pa tjetër shtëpi. Loda, e ke pas edhe për mu qëta? Qysh? Plotësisht. As, Si ishte shti me pa shok i vërtet apo është kështu spion. Do më thotë, e ke pas me këta jo me neve. Po. Realisht e ka pas me juve, po unë ja qita dellat. Asnjëherë provokim edhe për me qitë tradhtarin në shoqëni. Ja, Si gjithmonë, në fakt, jo me qitë, po me konfirmu. Aha. Se ti je ashtu. E, po me kënë trisht ashtu bohesh. Rrit me tradhtar, bohesh tradhtar. Kene ide me qika je bo ashtu. Ja, çka e bën ashtu? Po çka e bën ashtu? Që na i ta ti me qika? Tradhtar. Trata. Qika tradhtare, do me thonë. Ishja fustanin e kam. Jo, thjesht je bo sepse kena ide me qika, më ke tradhtu dje. Automatikisht, prej momentit që kena ide je bo tradhtar. Hej! Hej, unë e kum qejtë e gju, që Jo, dje. E gju. Hej! A kum fshi sotën? Kështu kjo O, që ta një javë duhet të ka besimin e të prumve. Se as nuk i ka ra nina. Si ka fshikë. Vete gjë ke me gji. No, okay. Vetë kur e gjen. Ndërto. A më nuk kam respekt. Tash edhe kam zbulu një fjalë tonën që e këna. Më paqin qafë. Ma si sot të qenë një si gangu e kena nisë ditën. Kura është i kamës? Qytet pasha zoti e kam një presion në kry. Nuk e di. Veç prezent, Sot, a? energjia tepër e fortë, nuk Jo, nuk më e veç nuk përballon. kam një mjalë vllai. Edhe mendoj ashtu. Që është ajo? Fut gjumë. Dhe ma, Ja, nalën atë. kjo është shqyrtim për ta thyrë që. Jam të krijuar. Se mos mos e me i them. Se si jam mirë. Për çka? I them dhëmë, tani qka shkoj i gjatë jam unë. Harrova bërë. Cila bra jotja? Çka jam, ja, jo, jo, Tash cila është e jam ja A si këtë? ti, cila më e fes? Unë të jam. Hajde testoj te. Jo, unë. Si mirë jam. Çka? Mos më del naj duqi cigares në të. Ani që hapi goj. Pikërisht. Crunch. Uff. Po, gjenë. Para me nduni, me ti orë burma, si ta, me ti orë burma diamant. Se pe kesh një Benita. Pa qure. Ju ke të thonë një ditë mi po dhamë. A Benitë që po ta keshim Benitën? Pa shtifsi. A e din që shtifsi ma i ke të pa. Me kesh, kanë është si me kesh vetën. Leoni, se shtifsi është ma i keq se ai që e bën. E kjo shtifs. Kjo shtifs. Kuku pjolla. Po më diçka. Apetit ki Ajo mashallah vetën. të ku. Jo, më qartë e mija. Edhe prapë do mësohem. E ki metabolizmin e shpejtë, si une. Nëse të gabu më afër. Si une. Energji. Si une. Njerë të peshin, po një nga dugac, më duan që. A, nuk e di që është të bëj, po. S'kishë më vani jeta si kur me delin fakta. Jetë këri më nuk e di që se ka të mani. Jeta si kur me delin. Sa timre, no. Që po më kësyrë kështu. Nëse don, Prit. Hajde, Glen. Mjau, mjau, mjau. O, që sa mi e bën kjo mjau, mjau. E këtë marrën që trupin. Sa mirë. Ngone, seriozisht, hajde Glen nisja. I vjen pak marrë, mja nis dhe mjaun e pare, ka problem dhe i ta qetë. Qe. Mjau, mjau, mërove se mjau, jam dushman, mjau. Edhe unë mrena. Mjau, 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 mjau. Edhe unë qasaj rrugë të është me thonë. Aj, nis në ju. Nes në ju pra se na veç Jo, të edhe kina, kjo na ka edhe pak ka dy cigare. kena një pikë, lëd. E di ti që tash ma herët, bro. Bro, Unë e vetë nuk lon. Do me dojnë me femën unë e kjedin ta dha, ma bro. Se ti, ma bro. Ma bro. Unë e pak se me arditën me gjesë. Për një me pi bojnë do llafe. Ej, me të rëndësheta, seriozisht. Ndërkohë temat interesante trajtojnë. Ja, shumë seriozisht. Se janë funny ato tema. Më bajnë keq. Seriozisht kam mirë. Mirë nuk bajnë, kanë shumë sheqer. Eli, pelojmë jena në club. Kjo vlen për të katërtit. Unë për veti e di. Jena në club. Edhe s'nihem me një, do të thonë jena unë e Klodi shok, ti me Aurorën jeni shoqet. Edhe e takon Klodin për herë të parë. Qysh menon ti sipas të e njoft veten, atë kish tërhek Klodi për shembull jashtë? Po mja. Po dhe e takove në diskotekë? Po më kish tërhek, po që i kisha fol kurrë për jetë. Okej, kështë që askush s'kish fol ty harro. Që... Qa vlejti ke për mu? Po si që ta shtë ti kesh të Ta, po të qëllimi pikërisht. Qëto ka do me dalë. Së më kopë sa një. Ajo. O ti. O buqja ime ti. Jo ti e buqja ime. Ja, e di se Aurora seriozisht ma kish vjedhë vëmendjen. E di. Seriozisht e kam shumë. Më kish ranë sy. Nuk zharë A di pse më kujtove në parti ku i një me Elin atje për lindjet Benitës. Sa ta përmendja ditëlindjen më kap një farë. Një Benitez. Ha? Ku në ditëlindja Benitës. U, parti, më ditëlindja Benitës, di pse merë. Parti me e Benitës, me quajmë. Partin e Benitës. Edhe Klodit. Normale, këtë e ko mas shumë dhe. Raba bim, bam, bum, shkak, shu, tu, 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 bum. Abi! Ej, që kesh të tonë, nuk isha ardhë kërë me më folë. Una? Normale kish tut prezenca jote. Jo, e di se sytë s'ja kisha da. Po dhe, me ne të më këqyr Ma këtë më gjoshe. si që vesh nuk e kam me, me shumë e modesti për dhëmë, asë dhe një djallë nuk vjen me më folë në klub. Kur, s'më ka ndodhur. Dikush që e një, normal. Se jo, jep vibes që s'jep shan. A di kështu i tokë shumë. Nashta. As shumë rrallën, Po, une- sidomos Se s'është që jep qere shumë, mon qëndrim, di që zhvrehesh. Këcen Unë kam për... njerëz që kur nesër ose shtu më kanë shkruar pse s'm ke fol, na më nuk i kum pa. E Klodi, Qa e ti që që shje... Nesër, ti që shje në klub, a këcen ma shumë se këto? Edhe pa pa nuk dal. Nuk vi tash. Jo, a? Ne që dal. Kur shkojnë këta për qitë. Do me thonë, Thuj, thuje. pas s'ishim taku asnjë heq. Na dy. Po dhe se na jena A di që shok, dal një as djalë, në këto... Nuk është shqiptar, një djalë shumë i bukur që del në TikTok, qa është më raj, zëshkan, që i bën të TikTok ashtu qysh. Shumë është i bukur. Po bre, njëhin me ponën, mos ja. Që ka emrin? Po më do këtë pe di për cilin je ka Është i fol. bukur, shumë i bukur. Po i bën Mos o si arab, diçka. Diçka që ashtu, se është i E qa ba, TikTok I'm shqiptar? A kur e qove të, kështu telefonin, se qashtu, Po, po, qashtu qashtu e diçka qënë, po. Edhe e kum po në klub këtë të na. Okej. E shok kështu. E s'mi daj këtë si. Mu nuk më pëlqejnë ata tipa që isha është në TikTok edhe ku me ditë. Kështu që nuk e na i sem, po po menoj e posh këtë që the ti s'kishim mujt me takua. E që atë ishte me kallëzu me të që të ka këshyrë që ai TikTokit, O, e? jo, jo, që vi ke qashtu, O, sikur, ju do ke vetja që online Të nejt TikTok, me ty dhe kjo, s'tash që më ka na një këshyrë. madhe pak. Po vallaj, unë se kam menën e madhe. Asë s'e kam. s'e kam. Jo. Muna me të e përshtypjen që jam Jo, men e a di madhe. qa e lidha, se këj tha Klodi që s'kishim mujt mu taku, a them. Po. Edhe unë thash, kur qaj s'është as shqiptar, edhe kum taku, në Kosovë kum taku. Jo, s'kishim mujt, do me thonë me to, me, se na ju pam kishe. Po s'ju falem, ju mo. Aha, menua që s'kishim mujt mu taku me Ja, një vend ja, njëjtë. ja, Është ja. ai lidha. Se s'ju kishim fol, po thot. Po edhe a din se realisht në momentin që të fol dikush të qysh edhe pse fole burra. Pa mirë, Se di pa mirë, qëtu, s'di, nuk është edhe në klub për një me shumë të sa nuk më duhet qëtu. Kap shko flaj, zemra më ti. Laj, dhëm, futja si për klub ti. Sot jam, Do të me kry kindergarten një herë. jo, Jo, okej. Mas të më në klub. Në banjë ku vjen në pijame. O, zot. Dhe qka pjo vjen i nati juve? Elio, Krejt jetën përpara, Elio është po. badi për një me. E kum pa më këja kanë qitë aty. Kush? TikToka, në TikTok, vrejtë o TikToka që vën. Po të bre. E se zemrën e maj s'është e jemja. No, a din cila u kun Edhe ajo? telefonin e mani që është si kështu. Jo, u kun love me, love me, tu, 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 love me, love me. Edhe u kun hera par që e Që kun më bedi ty? telefonin, edhe unë s'jam bedi hiç. Mësu, përgjithësi, po. Ma po, si po. E, Më varet, jo. Ma shumë kom që me kom feminine, tamon feminine. Feminine kështu. energy. Po, jo baddie. Nëse është sexy baddie, kështu që... Sexy, po. Po, ama baddie vëlloj gangus. Oh. jo, ashtu jo. Femën, vëlla, me Pse, energji Na, vetë shko femërore. vetëm nëse je super, super Je, sexy. po, edhe... Baddie kështu më dukje, po personaliteti me kon... Kjo baddie. Kjo gangu. Unë më që kjo jashtë e man thikën në nanë qonë. No, është, kjo është... E Veç pak, veç pak, Klod. E kom, e kom qatë... e- No, kjo është bash ai tipi femës që ti e sheh. She knows she's beautiful. She doesn't give a fuck. Se rasti që kërkujt, veç është e koncentruar në vete, në shoqërinë e vet, nëse i ka 2-3 shoqe jo ma Po, shumë. e din fuqinë e vet, i lëshon ka 2-3 herë syt kështu, po s'është që... Veç sa me e pa tjetër Po. budall t'i shku jargt edhe Po, se. veç t'i ka lëshu, do me thonë veç t'i ka lëshu syt. Jo që e ka interesant, po thjesht, e, me ta... Me ta lujt pak, me shikim. Po. E Elin? Së di, së di. Jo, për gru tem, po din për tonës. S'u di. Në klub po thua? Çfarë lavdërimi. Që mos një cigarja e fundit të full keq, jo. Po se ti, kjo ala që që këtë po të mërërën kjo. Se këta është kështë rada janë. E mu, o ku qa ka me thonë për mu, dash. Jo, për e kjërën e të lëndrimi. Jo, në e di për vete, sa e din kjo se di. Jo, Eliona do këta si qike që Po që që do unë? për një me. Që bashkë po më intereson, kur, kur, kur nuk ja qëllon dikush. A din kështu? Eli do me thonë, Po, si ja njajt qëllon edhe nëse Eli e pranon. din e vetën e vetë, çfarë kapaciteti ka dhe sa mundet me i bo njerëz për veti. E di që Në klub aty i ki 5 sekonda ko, s'ke ko me Jo, nis në me fol. klub, a jem ka folim për klaba, na folim kështu për Jo, kafe, për klub, për... këtë Për fund. klub. Për klub, për klub. okej. Ja, në kafe, s'është. Kish... Ani, Që unë jam tip çka the kafe, Londre? për Mos ja shembull. nal fjalën A, unë se... fal. Po, që për Elin, dhe qysh e kam atë bindjen që qysh je të fol me ta e nxerr abetar. Fal. Sa e po. E, tash kam këta me mësu. Pa da Aurora, unë Aurora besoj që edhe telefonin ton kohën edhe nëse është jashtë e këqyre dhe në kështu ban kishe shek. E di që është shumë Pak. mirë këtë cen. Shek a din, like, po që shto jeti, Varet për situatës. Po, ka raste që vish rrin telefon edhe s'kom qa bëj. e vërmenja. Edhe kur kalon dikush e këqyre, Edhe ke këqyre atë keq, pëlqen me shku në klub kur është majmun shumë, kur është jo me shku i zbrastu, kur është i mu shumë fullot e me shku të venjet, kështu. Po edhe veç mi gjithë cizat edhe mos me po kërkan. Drejt, për është. Që shtë rritu po edhe hiq, ose shë kërkan, pa shra zotë. Pa? Edhe kur nuk... Qa, Dhe kime pa. nëse më del dikush shtë po, shtë jam me ta. Po si të Mundet me kone edhe mas. Kështu. Po baja ato si si ka hije. Mirë boll, me ato tem. Me mundësi. Me mundësi. This is me. Appreciate the effort. Që ka që prej meje? Hajde molje, lema për grunë tem, për gratë halkin, për për grunë tonë, qyshe. Hajde. Una? Po, për Elin. E ki pak probleme, di. Kjo badi është, 100%. Çka është bedi? Ka Në zëma klub. në kuptim. Bedi është Unë e asi di me që bedi është kule, shumë keq. me shamia, të lopë, Jo, be, bre, qa burr, po e është di që- bedi? No, e di që në Gjermani perceptohet fjala bedi shumë keq për një me, e kam perceptu keq. No, badi, në stil veshjes, muzikën që dëgjon. Çka në stil veshjes? Sti, po e paramenoj pak. Si mosha jote? Me kika. Po ta. Jo se mënojnë që është është mënojnë një Elionën. Jo, jo, unë Elionën e paramënoj. Klodi o ka menon me je. Shumë gabim je. Okej. Jo, s'është më hajgare këtu. Ama e di që edhe Eli këtë. Por është mu tesh kështu na i ka pa planë, dhe veç tup. Ja, s'besoj. Pa plan. Ha? Pa plan. Ja, valla ndodh. Po, more ndodh. Bile ka herë kusef. O, une... Hajde ti Lëndri ma pja qëllon ma shumë se Klodi. Po pak a shumë bërsi Aurora më dukesh edhe te qasi vibe. No. It's not the same vibe. Europa më që dy më e gjysë, me, me ta në qëtë. Mu, mjaft. Që aty, ty Sa me emocion e priti bre për Klodin në Janicë e fol.